Fondi për rivënje në punë të impiantit të përpunimit të ujrave të ndotura në qerret e Kavajës pritet të çelët brenda muajit nëntor. Kryebashkiaku Kurredian Krali konfirmoi për Vision Plus se problematika i është referuar agjencisë kombëtare të ujësjellës kanalizimeve dhe infrastrukturës së mbetjeve dhe shumë shpejt do të nis puna për rikonstruksionin e impiantit, I cili prej 3 vitesh ka dalë jashtë përdorimit. Drejtuesit e pushtetit vendor kanë siguruar se problematika e derdhjes së ujërave të zeza në det do të zgjidhet përpara sezonit veror. Impianti I cili gjendet midis fshatrave Qerret dhe Karpen të Kavajës është ndërtuar në vitin 2005 dhe që nga ajo kohë nuk ka pasur mirëmbajtje apo investim, çka ka sjellë degradimin e plotë të tij. Dëmtimi ka bërë që ujërat e zeza të përfundojnë në plazhin e Karpenit dhe atë të Qerretit, duke shkaktuar ndotje të rëndë të bregdetit. Por edhe pse autoritetet e kanë cilësuar një krim të rëndë mjedisor, për 3 vjet me radhë nuk është marrë asnjë mas për t'i dhënë zgjidhje problemit.